Ua përcjell tani të tjera zhvillime të ditës. Agjencia kundër korrupsion ka dorëzuar kallëzim penal kundër ambasadorit të Kosovës në Kroaci, Martin Berishaj, në ndyshimin për mos deklarim dhe fshehje të pasurisë. Pas kallëzimit penal, tri partit opozitare, PDK, LDK dhe AAK, kanë kërkuar shkarkimin e ambasadorit Berishaj. Edhe zyra e krye prokurorit shtetit ka konfirmuar për RTK-n se ka pranuar kallëzim penal dhe ka dërguar në kompetencë në prokurori themelore në Prishtinë. Agjencia kundër korrupsionit ka dorëzuar kallëzim penal kundër ambasadorit të Kosovës në Kroaci, Martin Berishaj, në ndyshimin për mos deklarim dhe fshehje të pasurisë. Në një përgjigje për RTK-n nga AKK thuhet se kjo agjenci obligohet të ruajë të dhënat, informacionin dhe dokumentacionin. Në rastet e tilla, pasi prokuroria gjatë trajtimit të rastit mund të hedhë kallëzimin penal apo mund të zhvillojë hetime dhe ndjekje penale. Lidhur me rastin Berisha, kanë reaguar partit opozitare, të cilat kanë kërkuar shkarkimin e ti. Për ne, si parti demokratike, ka qenë skandaloze, se edhe për kundër fakteve që janë sjellë më herë, edhe ne si parti kemi sjellë. Ambasadori Martin Berisha është mbrojtur nga pushtetarët aktuar. Madje, edhe nga kryeministri, edhe nga presidenti. Kurse zëdhënësia e lidhjes demokratike të Kosovës, Johona Lushaku Sadriu, në një postim në Facebook, ka thënë se LDK-ja kërkon shkarkimin e Berishajt dhe sqarim të secilit zyrtar publik që kishte marrë në mbrojtje Berishajn. Ndërsa sekretari përgjithshëm i Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës, Muharrem Nitaj, ka deklaruar se rasti i ambasadorit Berishaj është një goditje jo vetëm për shërbimin diplomatik të Kosovës, por edhe qet hije të keqe krejt vendit. Javë më parë, mediat slovene raportuan për një skandal financiar rajonal, ku përmend edhe ambasadori i Kosovës në Kroaci, Martin Berishaj. Këto akuza i ka mohuar vet ambasadori, duke thënë se do të ngrej padi kundër mediumit sloven.